Në kullë, u konë, e shkojnë edhe do shokët vetë akraboja, e rujnë që po des, po shumë i kthjellët. Thot Xhemali, thot një, po duket po të që pe i deke. Jo, thot, po qysh jo, thot se po shkoj një vend që s'jam ko kurr. S'e di a jam i pregadit, se që jam i pregadit nuk isha tut. Thot, po, a po t'jesh zhig në po m'jet zhig, thot që se po të një njeri me shkollë, dijen e tonë me qitë në letër. Bile të lexon në letër, thot me qitë. Thot dijen e mëshme tonë në letër. E që në kanë shku pej Vjenë, du me ja vë që tonë. Që unë shkojnë dy vetë pej Vjeneve, pej Austrie, që po thjetë dhe kryqeti, po Vjene. E që unë shkojnë të vetë, të vetë, e gjonë Xhemali si njeri ma i meçëm, atëherë Leninin, mu këthy me Leninin. Edhe ku shkojnë Xhemali një vit para ne në zhdek, e gjonë një Ademin aty. Thonë Xhemali në orë me taku dhe Xhemali u dek, dhe po unë jam vllavi tina. I thonë me përkthy, që në orë me hi në organizat me bu leninizëm. Qok qok, që me i kthy gjinën. Ky nuk di çka me ju thonë, po thot. Thosha unë që shka thonë Lenini mu bu barki gur mullini. Edhe shkur des vorret tona në dhe mos më shtini. Qitni në rovinat Halim Brahimit dhe të më honë qatë e Qërkinit. Dhe të mi shkepin eshtnat nëpër fushë, dhe të të në hoki që s'jam kur kërkush. S'jam kur kërkush, thosha unë që shka thonë Lenini. Ka pas gjënë të meqëm atëherë. Janë katër lloj miq. Është miq, mik për të gjaku i shpisë. Është mik veç për vëtë. Është mik në hajat kushit. Mik të dera burrit. Qaj të gjaku i shpisë, o mik, fëmi si lah, mik gjithmonë, ka me konë mik i dashun e me tënë në punë të mira. Qaj i odës, pak gjysë. I hajatit, pak ma i ligë. Qaj të dera burrit në kontrol. Në kontroll me pas sa mik i mirë. Për ka bo Zoti nasip për mirë, po mik i mirë jo. Për shkollë, më thonë, mu shkolluaj, madhe i vogël, çikë e djalë, mos me çu shkollën, tel s'ka sa të mundet me marrë dije. Shteti jonë, veni jonë, Kosova jonë, nuk mundet me funksionu pa, pa u shkollu, krejt, krejt popull mu shkollu. Edhe çika, edhe djali, edhe tonë, edhe plaku me ditë me shkru. Edhe halla me ditë me shkru. Ai kanë thonë, kur fito Kosova, kur t'i thot gjysha mesës me gazetën të lexoj. Që atëherë na kemë pavarësi. Po na erdha ajo. E qashtu është? Se kanë, kanë pas mi që i ka thonë, hajde bima gazetën. Pa shkollë s'ka kurgjë. Në lisin, pe krosit nuk shkon. Njeri në krosit shkolla, kush e ka cungun e man. Ai që s'u konë cung kur, ai nuk mundet me mojë shkollën. Po mu shkollu duhet, po veç mundet mu rrit si dradhak. Ai që e ka cungun shkon drejt, kun penin s'duhet m'ja qitë. Ai sikur qiri është. Une, një, jena kona shumë kallabllak, po dy vllazën na kanë metë, mu ka vra vlla dhe qeky djali. Ta dy në vra. Po une me vlla, Jem konë shumë i afërm, i afërm jem konë. Në jetë teme kur, vra, kur më ka vra vlla, mu më kanë vra tonë mërzit si shë, për djalë më ka vra, këna dosh ma suerti, po s'jom mërzit qaq. S'jom mërzit qaq. Se më ka do shumë, më ka nderu shumë, më ka mojë qënë 30, 55 vjetë kom rrnu një, një vend me ta. Një, një kalanicë këna hongër. Vëllai, kam një porosi ta që i dalin jashtë, mos mu habit, mos me harru atdheun, mos me harru kombin, mos me harru popullin e vet, prindët e vet, mos me harrue, mu habit pak, se po më duket mua sikur në Egjipt bo 2 milion shqiptarë në konë në Egjipt. Sot janë asimilu, asnjë nuk ka. Edhe këtu, po marrën shpia atje, qa po lena atje, zora mu këthy ka, e bo atje shkollën, atje kulturën, atje ka mu nalë, ka mu asimilu, kur bo 100 vjetë as shqip nuk din, ai popull aty. E kësha më thonë, mos me harru venin e vetë, mos me harru atdheun. Para fejese, na kena jetu një familje shumë antarëshe, shumica shqiptarëve. Kena pas djem, qika kanë lind, u shku si me ren, I zoti shpisë, i zoti shpisë u vetë atëherë gjithë, në shpi, mrena në shpi vetë zeja shpisë. A jashtë u vetë i zoti shpisë gjithë. Edhe kur janë bo mashkujt, cili janë në ren, a u koj vëllavt, ai mica, ai kushërinit, qa që një më një satë këtë le përpara, që ato kanë fejue. Edhe kanë bo derë, ka bo djali me fejue, edhe u dalë nër miq, se tash kur bohen djemt, duhet me ditë që qaj në ren është. Edhe u dalë në diku të një mik, të një shoq, ka dhe gjo më një qikë për djalë, për se mu ka boj djalë për martesë, du me nëzos, atëherë kanë zgatë 7 vjetë e 10 vjetë, kanë në runozë, se kanë punu, kanë qu mall me punu vekna, pelhura, qylyma, jona, këto, këtë i kanë maru që atje. Edhe u doli ka thonë, me ma gjetë, ka thonë, ko një mik i jemi një qika, po një shoqa, ja ka qu qatë dashamir, si mësit, në kanë një thonë shkus, mësitit, shkus, qashtu i kanë thonë. E ka qu, ka thonë, qyre filoni, po ka që me të bo mik, ai të ka prenu, nëse prenu edhe ti, Këti i ka dhonë mihlet me vetë, edhe ati i ka dhonë mihlet me vetë, me donë me vetë, çfarë miku, a muj bëj me qatë mikune, ajo që i ka është për mi marrë, ka vetë ka i ka dajte, dajte nonë, se kej kanë vetë atëherë. Ma gjonë, ma gjonë gjithë që mi siguru vetën, mi siguru që atëherë ba është për ne. E kur e kanë bon vetën tamon, qatë mësit ja ka qua apet. Ka thotë ka prenu për mik, e prenu edhe ti. Kanë prenu dy palë, kanë pëlqy dy palë mu bo miq, ka thonë po, ja ka bo për hajr aty, ja ka dhonë një shej, një mirë, një peshqire ka pru, thot, Allah në mrile ke lyp, Allah në mrile ta ka dhonë, pejgamber Kaile, ta ka dhonë qikën, të ka prenu edhe aj për mik, shë ke prenu ti. Edhe jënë bo miq. Tana ka ardhë koha, hajde me u dok pak të miki, mu në gjuhë më për afërmi edhe më qu diçka. Apet me mësit. Mësiti gjithë përdoret tek deri n'vdekje, sa t'jonë që ata gjallë. Çka të kanë mos marrëveshje, mësiti ato përdoret. Edhe kanë thonë, po, kur u bo gati, kanë bo gati, kanë que, kanë que mall, pamuke, lesh dhene, për me punu vekna, me punu pëlhura, qerapa, këtu. Ka dal dal mu bo gati, kur u bo gati tamon, apet u shku edhe herë, ka tha, ka në sen me pru, më su me gjysë, veknat janë hala, atëherë vadja u do një muj gjashtë javë se veknat i kanë pas të i maru. Edhe ka thonë, po, ja ka caktu ditën kur, u bo gati ky përdashtëm, ka të u bu miq, shok, dasllar, kur janë ka si mas kanunit kanë punu atëherë, si mas kanunit, ka thirrë miq e shok, kur janë dalë në shue, e atëherë i ka ranis një plak aty u zgjedh si kryesor i krushqve aty, i ka zgjedh tre vetë, Dy vetë më shkurulxhiu kanë thonë përpara. Edhe Flamuri, edhe i tjetër. Pse i kanë zgjedh? Që ky me i meshmi përpara. Që ky me parelia mas tina. I forti që koqitet puna me kallzu fuqin. Atër sy shkon. Edhe shku, e kanë marrë robin, e kanë pru te shpia, e janë bo rahat, ma fort se tash. Ma fort se tash. Atëherë nuk u kon me shku me kqyr as ky familjen asaj. As çika djalin s'ka po, as djali çikën. Qashtu kanë punu atëherë. Që sheriati u kon që i ka zatet në prezes baballarët nona edhe veç ku s'kundrej. Kanuni jo. Kanuni i Lekë Dukagjinit jo. Pa, pa, pa kurgjë. Veç porosia u kon mësitin me qu edhe e vetnja që u bon. Mësit u zgjedh një dashamir i tina, dashamir i tina dhe i njohshmi i tina, dashamir i dyve me qu mësit. Për që ata kanë zgjedh mësitin, që me kon mësiti i sigurt, me kon i drejt, i mirë, që nuk e rran, i kallzo drejt. Nër me mësiti ka që kanë lyp, kanë lyp diçka jashtë orarit. Për zonë kanë lyp ma tepër se që duhet me que. Ato janë konë për, për me mësitit, ja ka lyp dukat, ja diçka. Edhe ato ju ka plotësu dëshirat, në pagesë soti. Një par dukata, diçka, po, e kanë harru, po se, po kom qef me ja bo, ajo ko për me mësitit, për me mësitit të shku. Thashën që kanë vetë dy partë, edhe për djalë, edhe për qikë. Barabar kanë vetë. Si ai ka vetë që e qikën, si ky që pe martë djalin. Dytë, Te kanë bo punë, sigur ka bo vaki, 6 muj ka ngot. Qyre ka bo vakia që së kon që i kanë takart, po për mjetësitit janë marrë vesh, janë bo rahat. Se ka, ka që se asë ka po asë pa dëshirën e qikës dhe djalit janë, janë bo atëre. Se se kanë po njoni tjetrin kur. Ato qashtu, koha, koha atëre qashtu ko. E nëse s'ka dash qika hiç me shku te qaj djalë, çfarë vendimi u marrë? Ai vendim u marrë që atë qikë tana ka mujtë me dhonë diku shumë larg, se nuk u dhonë kësaj dhe ngatë. Pse? Pse u idhnu i zoti shpis, që se kanë ngu evladi vetë, e tana ka dhonë baba në Dukagjin që atje. Apo vaki që edhe ka jënë qartë, ka bo vaki, ka raste që jënë qartë, s'ka do qika dhe u me qika që ashtu. Po zëra me lypë të na qikë kush, atëherë. U koshtirë me lypë atë qikë, atëherë dikush mu bora atë që qikë. Se bindu, çka i kanë dhe baba e nona? Krejt janë bo rahat. Që unë në qëtash martin që i kom për mi një që në diçka maresa shkatrime. Tek dy raste na ka bo vaki që i ka thonë baba e nona, njonën e kena kthy, njona u do. Tjerat krejt janë që a po gjuhin që që shujnë. Që po martohen vetë, që po merren vesh. S'po kallzojnë, po shkojnë një, dy vjet, tri vjet, s'kallzojnë hiç. Po harxhohet ajo punë, po harxhojnë ata të dashnit vetën, kur po vinë ka, po qarten, po shkatrohen. E djali mos me pa dasht mu feju me qikë edhe pse familjet janë ra dakord. Edhe djalin tash e kanë qitë pe reni e ju kanë lypë tjerve, me ju nzonë. Ai djalin ta ju ka shti martesa. Ai ka marrë tani qikë diku vjetra, po që është pak ma e paftë. Se mo që ai djalë s'ka mujtë me marrë qatë qikë që ka dashtë. Për shembull tre sikur vetë. Ai u dalë pe reni. Po unë thash pak ma përpara, kur e kanë zonë, e kanë pru fjalën aty, e kanë qitë fjalën e nusës, e kanë qitë fjalën e nusës, mësiti, shu i ka thonë, po kom qef mu njoftë, e ka pru. E kanë nisë ka fjalën e nusës, e kanë nisë me plisa, me defe, me qësenesh. I marrin do qika, i qesin dy plisa në krye edhe marrin sitin mill, me plisa. Ato, bajagi, mu shtu, djeme, a dhe e thëshin që të varë meselje. Po ajo nuk është, nuk është të na, veç kanë, e kanë nisë dashtë me para sabahit, në perkin e sabahit e kanë nisë dashtë me sita, me plisa. Edhe kanë qitë fjalën, e kanë pru fjalën ata, u varë fjala, tanë që ka vazhdu me qasia, me que, me qejzue, me marë e krejt. Me plisa u nisë. Kanë bo daje me defa, me kanë kënu qikat e, kanë kënu shkonatarët, kanë marrë atëherë. Qyre mu atëherë, gruja nuk lshohet as për shtirë, nga, nuk lshohet për shtirë, nuk lshohet se s'është e vyne krejt, se mësohet. E shtira, do të më ka vyne që është shtirë, po do të do fjollë mja bojt, se nuk janë fjollë tronat që janë. Gruja lshohet vetëm për një Rast, kurgjë tjetër hiç. Gruja nuk lshohet për tjetër. A tash po i lshojnë, unë nuk e begenisi, unë nuk e begenisi ato kur, për kurgjë hiç, nuk e kalo mirë një bardak. A lshohet gruja për ata. Ka bo vaki që unë vetë jëm ku, u kthyja grua aty, se ka pas me shu, prej bardak se kalo. E kalon pa lo. Çka do më thonë, një gotë mos me lo me lshu grua. Nuk lshohet gruja. Nuk lshohet gruja, edhe për në qatë grua, edhe për në mikun, edhe shpinë tonë, edhe vetën. Burri që o burrë, mësim do të me dhonë kur s'din gruja, mësim. Ngon, mësuhet. Na për po mësuhen edhe qenin, për mësuhen një njeri që është mësuhet. Mësuhet. Po, e kanë rrokë një farë sevdajet. E tash për jo doke që dyja e bo aty një pas lufte, Para lufte, pak ka pas shkatresa. Unë po më, pak ka pas. Ka bo vaki më të më dy martesa, shkatresa tri së në konë, në më të më të. Tash tri martesa për i ditë, tri shkatresa. Për i ditë, unë vetëm po për i ka shkatru. Kjo është për të, për të hilafi. Ma shumë të më jenë keq të që një vehtë të nërën maresa që në konë, kur dohet nona për fëmijëve. Që edhe thuen që edhe dilli nalet. Ma rëndë nuk ka se kur dohet nona prej fëmijëve. I le fëmijën e vogël, unë që ato me mujt me dit, edhe kum thonë, me mujt me dit që ka fëmijë, kur nuk shkoj. Sa unë shumë rëndë, ma s'ke që më ka arë që aty. Ajo shumë e rëndë. Ka raste që burri nuk ka pas, ka raste të rralla që edhe nona vetë i le fëmijën. Po janë janë një tip ashtu, po nuk janë shumë që s'kanë qef, që kanë qef me lënë fëmijën, se pak gra ka që, që e lënë nona fëmijën, pak ka. Se rahmet kanë nona me evlat. Pak ka shumë. Po edhe burrat po kanë pa i vëlla bërë. Unë vetë jam burrë, po unë i kritikoj. Më kujtohen shumë, shumë që ndonë nona prej fëmijëve, shumë më kujtohet që ka bo vaki, ka bo vaki, masi u dal, u kthy. U kthy te fëmija. Masi u dal, nona u kthy. Apet u bo kurban e fëmijëve. I di ato raste. U bo kurban e fëmijëve, u kthy. A ka raste që trollen që i kanë lënë fëmijën ma pak, ma shumë pa fëmijën shkatruhet, po edhe me fëmijë po shkatruhen shash. Kushtet me pas tolerancë, me pas vullnet, me pas harmoni në veti me que, harmoni me pas ma shumë, që mos mu qartë me gru, se nuk qartet burri me gru për një punë. Nuk mu kanë terë çorapët, a bëhet mu idhnu? S'janë terë. Mu ka shky që këtë çorap, ata i kanë me krapë dhe kanë ti. Ja ke lëtë në shkurt, nuk qartet për ata me grua. Kanë qyre pak kanë zo vëngë, zullumi u konë te gratë ma i madh atëherë. Si ka përshtat teshat, i ka gjuhë. S'janë mirë, sa mirë ajo. Unë s'më ka bo lazëm, se unë, unë, unë nuk më bo lazëm, po unë e di që ju ka bo lazëm gjithëve. Ndarja është me e mira se jeta nuk shkon gjithmonë me të keqë. Se qaj rob që nuk mundet me qu qaty, ai duhet mu nda, se ai rob nuk ka perspektivë, ai mundet mu smu, mundet mu dëmtu, kështu kur dohen, i qërë Zoti na pak në gjithë, na shto bëhen të ra dikun, ai edhe kë, për që ta e kalon. Që mos e pas këqija ma shumë. Se mund me kodhën hasmi, tana. E Xhemali ka menu këtë. Po ka bo vaki, janë ra bela për gra. Janë vra për gra. Edhe janë vra për thmi, ka pas raste shumë. Në një rast, i shkon maru mirë ajo, kishin pas marrë ujë një bunar, dy jarana, kishin pas qenë me veti mirë shumë, dy vetë shumë jarana edhe pa martu, po gjithë se kishin pas lonë, dashnin kërë. Edhe një bunar kishin pas marrë ujë, po njëna gru ma xheloze e njëna me urtë. E shkojnë i shtinë kohën bunar. Ka e nxjerrë kohën për bunar, i katrohen kohët. Kjo nxjerr xhelozja përpara e pret e myt atë grun e urtë dekun tokë. E tash mule me i maru pleqnia, ranë bela. Këta jaranin e kishin qashtu të madhe, Po nër veti të unë shkojshin. Kur unë gjënë ples, më mos ja qartë jaranin aty në burra, që e kanë qu, i kanë bo 40 vjet, ka thonë kështu pe bom, dhe të lësho edhe ky gruan, edhe ky ja myti, ky dhe të lësho gruan, këta mos e qartë një jaranin, të martuar në gjeti. Qashtu ko baba, ki e ka lëshu ai gruan, janë martu dytë, apet jaranin s'e kanë hup. Qyre që, që e kanë ndodhë. Dhe kjo ka ndodhë në ditë më të Xhemalok sa nena. Unë u kom thonë këshillë, unë i kom martu të, një në martu tonë djemt. U kom thonë, punoni, gjallnoni, qëni mirë, harmoni, mos bëni probleme, qikës kur u shku i kom thonë, ndrro tabiatin atje kush tabiatin e burrit. Atje, kur vi shkon tabiatin tonë. Përshtatju atje tabiatit burrit, se që atë ka je, se kanë thonë, lem shpi t'huj e shkojnë shpi t'vet qika. Përshtatju me atje me bo itat. Dhe si si bo itat si babës dhe vjehrët, unë qikën nuk e kisha dashtë. Pse, ajo ka me i kqyrë. Atëherë i kanë kqyrë rejat, i kanë kqyrë. Qysh më kqyrë mu dikush që tu, ato më kqyrë dikush atje. Ajo këshilla jem u kon veç me çu harmoni, me çu mirë, me ngue, me punu. Vëlla djem u kisha thonë me fol ma pak, me fol ma pak, ma mirë është gjithëherë, edhe me çu mirë, edhe me çu mirë me familje, edhe me çu mirë me shok, edhe me tonë, që me konë të qetë gjithë, me konë të knaqun edhe populli edhe tonë. Djemt e mirë duhet me dalë me kallzu vehten me, me fakte, jo pa fakte. Qysh e ka çu baba eme, unë, katragjyshi, babgjyshi, me çu edhe këta. Po tash nuk ngojnë. Nuk ngojnë tash. Bon vakia. Mu shumë senet s'më pëlqen. Po ma shumë të s'më pëlqen mua kur dalin e nuk kallzojnë ku po shkon, jo? Edhe bon flet, flet fjalë edhe i nga fjalët e halkut mos me ngu duhet. Fjala e çojera e merr. Për fjalë vje beleja. Kjo vjen. Fjalë mos me ngue, me punue, me kun qetë, me shoqni, me miq, me ton, edhe me ardh e me çu qat qat udhë me ndjek gjithë, te ndjekje. Po me ia dhon shembull dhe djalit vet e nipit vet. Qysh qysh duhet me shku. Baca ka pas këtë një herë si që i ka ndrru për shembull, për pare ka dhonë qika. Po ka pas ndrrime me pëlqimin e kësaj shpije të asajna, dyzet e shpisët mashkuj krejt janë bo razi me bo ndrrim. E i kanë ndrrue, Ky ja ka dhënë çikën për një djalë, ky për një djalë dhe i ndrru, i bo me qashtu. Jo është fjala me mall me ndrru, për shembull mi thonë a me qikaq pare, a më diçka unë ta jap çikën. Ka pas ase raste për shumë të rralla. Shumë të rralla ka pas. Ka pas dhe dhe vit që kanë hongër pare. Si tonë për vetë të më duket, po. ka pas. Veç shumë, shumë, shumë t'rralla janë konë atëherë. Baz, e masi që u shku qajo qikë te qaj burrë që atja, ja kam përmen ata që a baba e qysh të ka bo e se në. Aty më varet qysh u ko i zoti i shpisë, qysh u ko shpia. Ka shpi që s'ja ka përmen te n'vdekje kurrë. Ka që ja ka përmen. Ajo ka vujtë të nëshi. A ka shpi që s'ja ka përmen kurrë. I ka të bujë zoti i shpisë, ka thonë qyre m'ja përmen, ju me mu sini. Edhe s'kanë guxu m'ja përmen kurrë. Dijun e rasta së. Dijun asë raste. Po, ka shumë fjalë. Ka shumë fjalë Xhemali që i ka përdorë dhe janë sot dhe i sot më rrinë në tru. E ka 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 shku në maresë dhe ku shkon aty, ka ka konë një hallë, djalin, po djalin ahmak. Ka kanë gjak, është vra dikush një mashkull. Dhe shkon Xhemali mi maru, po shumë larg diku, pe i malësie diku. Ku shkon aty, rreth nuk i del ai hiç. Po del nona e djalit. Kur del nona e djalit, thot tash, ai nuk po del, thot djali. Tha ta ka zonë ma zi për shpi, Xhemaj aga pas pas, a thonë me ra n'bela. Dhe Xhemaj aga, thot me ra n'bela, po thot, po ma zi me pas ahmakun në shpi se me ra n'bela. Xhemajlit ju ka du qaj material me i kallzu që ahmak. Mu pregadit me i maru dhe i ka maru, thana. Me qato fjalë tana u shku i ka maru. Fjalës nonës. Se shumë fjalë grave janë në li, edhe në libër janë që i kanë nimue Pleqve fjalët e grave për mu maru. Shumë. Si Binakali, si Xhemajl agës, ka pas prej grave që fjala e gruas u ra u maru. Se nuk i kanë ditë tana, sa ta. A ka pas kësi gra burrnesha këtë njerë që i kanë ditë qëto? Ka pas, dy gra janë konë, këto që po i thënë për këta bujët, në Allat. Hova Bujupi edhe një tjetër, kishin pas pleqnu në atë kohë, mati, mati atëherë. Kishin pas pleqnu gra, kishin pas pleqnu. Ju kanë do pleqni, veç shpi, shpi të vetë. E ka pas gra që kanë ditë. Ju ka shku fjala? I ka shku fjala. Edhe i kanë marrë fjalën e grus. Edhe Xhemajli, edhe pleqt i kanë marrë. Veç e qëllume, po nuk u bo ma që me thë i marrë grus, po i marrë Xhemajl aga. Me qatë fjalë grus të rënë ta, që kom librën, që ashtu lexo. Lexon libër. Se menën Zoti e jep, si të femra, si të moshtë. Qyre na tash po jemi shqiptar muslimon, na nuk e kemë ato së kojë jona. Katolikizëm u konë atëherë, ku na kona katolik. Ai mos dhe atë dy krush, dy par krush në udhë qështu, mos me i shkëmcu zhegrat e kive janë vra. Po duhet me hjek zhegrën e kive, Për me i liru, për mu liru, me ecë ata dhe me i nëru. E aty s'kanë prenu asnjë në parë, aty janë vra që ku janë vorret e Kastratit në Qirez, janë të mjekisht, Qirez dhe nuset janë vra, mas mrami. Ka dhe ku më shkune, kanë marrë pushkë, shkoj që ashtu. Krejt në shterë. Ajo ku keq. Keq u kona shumë. Krushit kur e nis më shku, por thash i ka radhit, i ka radhit dikush që kanë lënë duhet me i radhit pleqt edhe me majt renin te atje. Edhe i ka radhit. E ka radhit një shoq, një mik. Një shoq, një mik. Me kanun. Një shoq, një mik, një shoq, një mik, tek të në skajt kon, kush ka dalë miq, tana katunin, fshatarët. Qashtu janë radhit atëherë. Ata dy në konë, mushkurëxhiu kanë thonë. Çka i bje mushkurëxhi, nuk e di turqe kjo fjalë, po unë po thom dy ma të fortë, ma të zëtë, njoni i mençëm, njoni pareli. Që ky i mençëm kërë shku mu ka qitë, se kanë marrë bardak, kanë vjellë atë me qitë grykë t'alltisë, e të fushë me thyja, ajo s'son zanat joni, e që ky i mençëm me meçuri me, me i nxjerrë, mos më bona keq. Po s'bon ky, që ky me pare. Më thyna i bardak që 1.000 euro, 1.000 euro që haj. Qështu u kon atë zgjidh. Po njoj lypi fort. Një muj ditë e kanë majtë qatë fortin. Një muj ditë e kanë majtë qatë fortin. Bile lexon libër të tina që i marrë ke gjaqet, ti profesorit. Një muj ditë e kanë majtë ato, veç ka hongër, ka pi, ma të zotin ka zgjidh, ma të që edhe ma strimi, që më bon lazëm me forcë, ky me nisë. Qyre, keq u kon atëherë, keq u kon atëherë, tash o ma mirë, kjo o ma mirë tash. Që atëherë në vra, në vra. Një maresë një herë shkon Xhemajl aga e Obrisë. Edhe ku shkon aty me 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 Mehmet Reçanin. Mehmet Reçani shumë i fort, pushkatar, po edhe i meçëm, a Xhemajli i meçëm shumë. Ku shkojnë aty, ka ka kanë shkatru njëri me një grua. Edhe ku shkojnë aty, mlidhen aty, Mehmeti e Xhemajli ata tjerë pleqe, ja qesin tre grosh, qasoj qike. Atëherë ka ka konë 6 grosh martesa, a në atë kohë, kur u konë Xhemajli. Edhe një, naj, kur shkojnë i kallzojnë, kur ishte i mrena, më bërë në ngre, ku maru, sa tre grosh. Vallahi, tre grosh, thot, me m'i dhonë dy gratë e juja u kisha marrë. Pleqve. Thot, për tre grosh i kisha lo. Me më rëqonë të, të lumë goja, thot, çka vëllë petë, duhen ta bëj për hajë. Thot, m'ja dish emnin gruas tem, thot, unë e kom të thonë sot. Jo vallahi s'e di emrin gruas tonë, Xhemalit veç tre grosh. Thot e jemja gjashtë grosh se gruja jote po, po knuhet në kongë në sharkia, se Dukagjini i thonë sobë odës. Nështë atë kënë e diti, si thonë odë. Thot në çdo sobë po knuhet kongë emni yt, i gruas tonë. E gruën tem nuk knuhet në qetëli, halo. Edhe kanë fjetë qashtu. E pas ka pas martue, ka ka bu një darsëm një Rosonovc, në Rosonovc. Atëherë danë në Rosonovc, i darsëm të madhe. Edhe hrasin Tahir Berisha në darsëm, Tahir Berisha krytar në ditë kralit në Kamaran. Ma i mrami shkon, 300 krush, qëshin kije, desh, i lyshin desh me bujë, në gjithë mullën, në brina, i qëshin mikut falë. Edhe kush shkon aty krejt tonë ta quhet në konë. Unë gjithë Tahir, ja qesën, dhe s'ka pas cigare, kësa po të marune kështu. Dy cigare, muni cigare, pe këshyrë që edhe pe ngjesh. Edhe pe këshyrë edhe sikur kur kënon, tha, mm, bëj ke ka dali. Një plak për pare, për po i thotë, falë dhe Berisha se të kena pritë që sa kohë më në bolla. Njeri meqëm, me autoritet, thotë edhe pak po pushoj. Pe kqyr, pe kqyr, apet, Tahir Berisha e ki larg angat. Met. Thë shumë larg i pota që tash 60 vjetë çka do të vjen. Çka do të vjen 60 vjetë? Tha Zoti dhashtë bereqet që ti Zoti dashë që na ka thirrë tu. E ka bo gjithë këtë hash mu në gjofë nër vetje, muhabet e sene. I shkoj me morëm nusën ka dal dal, sa të me kije kanë marrë, a me kali, se jo me kerr, po me kali qalës. Se do të vjen një kohë, ma vonë, që ta 60 vjetë, do të nxoni gruan, çikën, e do të shojnë, hajde, ku shkon, na thë dashëm, shkojmë me marrë, shkojmë ma shpejt e marrëm. E bim, gjithë kerri ka menue. Kur të bim këtu shpia, thët, na shkepëm tonë, ta në shikryhet dashma, grusi e nuse i vjerani me fshia bërin. Vjera dhe le fshina bërin heret, Herët del e fshina burrin. Se qysh, si gratë shkojnë me po aty nusën kjo, i ke mos mi po gratë e shkojnë rrotesha. Thotë, pse thotë, ku a nusë erdhë me po, thotë vëllai e fshitja burrin, thotë, shkojmë në rrotesha dhe është i vjerën me rajt. Po, ta në shëllë të i bëri ka thonë, që atër dhe dje pavarësia e Kosovës. Se dalin si qika si djali, një veshë. Gjithë një vesh, si qika si djali, dalin që atëherë pavarësia e Kosovës do të marrë. Do të thotë që shkollën e ka menu gjithë, që do të bëhen barabar. Se dhe kanë thonë që pa bëhet barabar, qikë e djalë, hapat e njëjtë, liri s'ka. Po ma i pari, kur e ka thirrë pasha i Vuçitërnës, ne këna pas mik, atë, më të në bashkë që atëherë ka pas shpitur. Këtë gjyshi i babë si zoti shpisë. Ai i kalit e vjen të na, edhe e kështë pas thirrë pasha në Vushtrri, thot, Hazir Qerezi, thot, bënu gati, kalin, thot, se ki marrë shoq me mund më shku në Vushtrri. A që ka marrë në Vushtrri, thot, më ka thirrë pasha bashkë më bo shoq, i bon shoq. Kur shkojnë Zabel në Valanit, i thëmë na, aty u konë lisa ata sharë. Ishin dalë, tha, fëmija, tha, i në të rëshin mi krye taktu, taktu pe lisave shtaga. Edhe tha për kqyrë, hajde gjema shkoj, kur gjë, si kallëzo kur gjë. Kur shkojnë të pasha, e krynë me pashën, kur bon mu çue, tha pse po të vjen një erdi ushtar pe, pe Istanbulli. Erdia i kanë thonë batalionit të brigadës nuk e di. Thot unë që ty kam kompetenca tona, kur gjë s'më ka lajmëru kërkush. Përshëndetën, këta nisën marrë knena, ati i vjet dhe peshi. Pritën një erdi ushtar. I t'ja vluk dy suari, këta nalën thirët ma nëvë një qeshme për të dëbësi, e ma nëve. Një mu thadi që shkon vera dhe me kullët pa kalë, i në zonë aty. Dhe hajë ka këthy pasha për ju rreth. Qa po do në e krymë? Për vallaj nuk e di, ju thiri pasha. Kur shkojnë aty, thot, ku e di të ti? Që tash merë, thot, mua, lajmin për të erdhi ushtar. Thot, e kem dhe me gjize i këshirëm na, tha, vjen i, i, i rëfije që mjetit për mirë në popullit ja. Që ajo të i ka djege, i ka këta në përmal që janë konë. Po e të e ka thirë edhe pasha i, i Prizrenit. Edhe kur shkon, Vinë e marrin në bri. Vetë, një njeri të meçëm, i thoni Xhemajl aga e bri, tha vinë, i thonë e Xhemajl aga, po, hajde të ka thirrë pasha. Tutet shumë, që pe presin. Kur shkojnë për zërën aty, thonë hinë qëtu, me përkthys, kur hinë aty, thotë, ty po të thonë Xhemajl aga, po, ti i meçëm, thotë, po më thonë. Tri herë kështë pasonë, ti i meçëm, po më thonë. Thotë, mu ka krym krypa. S'kam kry për ushtri, as për popull, hallin vetë s'pja di. E kry pas krymet kërë. I thot jam tut pe atje, jam tranu, dhe se këtu ka lajë unë, po ta gjonë i laqin, merre bojën e kryme dhe qit jap. E ku, thë, se litone. Hiqi që ata një here, e ta këta bine, mos rafshin, mos u heshin, thot merr to me mushkët qitu. Ai mushkët s'milet. E Xhemali ka ditë shumë. Xhemali ka lënë shumë fjalë, kam shumë fjalë tina, ka lënë shumë fjalë. E, Xhemajl aga pas ka pa nxoni mik Turjak. E qënë vllain Ademin të shkëbre, se se ka koxhamoti, me ditë shka që me kanë shno sharat, se s'këna lu koxhamoti, quhet të shkon, po nuk vanuhet shumë e vjen. Kur edhe aty thotë, a ke, po pse ka shpejt duke të thotë, mos vet, baci Xhemal, zë s'di tash mo, çaj, Ishte tranu i zoti shpisë është një lidhë për dyrekit të odës. Që sa mirë thot që kanë lidhë, e i shqelë, se lonë me bo zarar, i laqi del, thot pa që të bënë ma vonë që të vi ma keq. E çka vje baci Xhemal e ka ma keq, po bre baca vëllai, tranuar ma shumë se gjysa, s'ka kush i lidhë. Nuk ka kush me i lidhë mo. Po, po. Pa e myt, një ka e myt, një çaban të i gjonë. Tu i ru gjonë aty dhe myt kau një njeri. Po çabani i thot mos hin në gjonë se vret kau. Këtu një dalë me i donë, thot e së në vret, pse e në myt. Tash një gjak bëq. Bina kalia nuk po di qysh me maru. Tri ditë e tri net. Qysh me pagu një gjak, e ka myt kau. Me pagu gjysë gjaku, kështë pedon. Po një grua ka i shet edhat. Atë Xhemal be bir thot çka po i mani thot i myt qato gratë një mahallë tu gatu në livadh të gjithë ditën të do buk. Thot e kem një rast qështu qështu qështu. Thot po e ka ajo bre bir kjo, thot qysh bre non, e i ri Xhemali në kohën e re, qysh pas me pleqnu. E shkëm me në kom, thot e ver një, një, një gjak pagunja. Se i ka kallxu djali e u hi hajvani e ka myt hajvanin. Se i ka kallxu hajvani vret, kjo u bo hajvan, hajvani hajvanin e ka myt. Po pagunja gjak mos me shku manen e virnja në dy brinat. Pushkën shtinja krahës o kaft, qënë dogri aty të dera me gjil. Që që këta ka myt mashllin, nash merë pushkën vrajtë, që nash merë lirat, se s'do i kas lirat dhe me marë. Dikur me zor i mor lirat. Ka me vra, qysh me vra. E gruja ka nxjerrë ta. Gruja ka nxjerrë ta. Gruja ka nxjerrë ta. Ka shumë raste që gratë kanë i kanë i kanë këshillue pe hallat e mesme. Po e qyre në Malësi, në Malësi ka ka konë Des i zoti shpisë e i le katër djem me, me grue. Po gruja e vjetër, edhe djemt ja lonë zë shpillakun nonës. Thot zë shpillak ti ki me bo, baba vdek tek deri n'vdekje. Ty ke me të vetë, ti qa të urdhnojsh. Hajde, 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 u plak, halla, i boni 80 vjetë. Një ditë thot më ka ra qef për mish. Thot, po none, thot, qyre, 2-300 copa dha, një dhije këtu, cilën dush ta presëm, u giqin. Thot, jo, jo, qa delmën që u plak, ma të moçmet. Shkujnë, pse e brenon, po ke pak, mi shko, qato po kom qef. Kur e presin, thot, merr në shtin e zinë, kryt, mëse veç ripne, hujdeste, qashtu shtin e zinë, e bim në mu këtu, edhe një qëkiq. Ja qujnë sovër, kur ja qujnë, e merr e then. Për mi u kallzu djemve, dhe qyre bir. Pej sonti zë shpilloku në kush do një mene, s'muj. Qysh ka gru, qyre pse ki del me plok që kanë rrudh trunt. Edhe mu kanë rrudh trunt. Mu nuk muj me ko zë shpije, që aty të një kanë marrë zë shpillokën, se nona ka dhe shpin të 80 vjetë. Se edhe për grove ka pas nashme. Nashme ka pas. Një kur plokit trut i ploken. I ploken trut. Vadet nuk bon mu thy se janë vadet Allahit si deka si martesa. Njëjtë janë vadet Zotit, Zoti i ka caktu, ato nuk bon mu thy. Des dikush, Qatë ditë, nuk e the vaden. Shkon e me robin e bjen, e shtin dhe masit e bin robin. A me thy vaden se kanë thy kurrë. Kurrë vadja nuk u kthy. Po këtu janë tri nafak. Tri nafak janë. Është shpinë për shpine, është krah për krah dhe ballë për ballë. Që kjo shpinë për shpine, ta duhet mu shkatru. Krah për krah, e qojnë keq te n'vdekje, kurrë nuk shkatruhen. Ballë për ballë, e qojnë harmoni, e qojnë mirë, kalojnë mirë, te n'vdekje, kurrë nuk shkarten. Kështu e di unë. Edhe kanë folë burrat nëpër oda.